Të dashur dëgjues, përshëndetje. Jemi në ciklin e prezantimit të Kolegjit Universitar Logos. Sot do të flasim për një temë dhe një program mjaft interesant për programin e studimit Menaxhim Biznesi. Të ftuarën e sotëm kemi pedagogën dhe përgjegjësen e këtij departamenti pra Menaxhim Biznesi, zonjën Parashevi Draçi. Zonjë Parashevi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta. Do të nisim direkt me intervistën. Mund të na bëni një prezantim të historikut të programit të studimit Menaxhim Biznesi, kur e ka ofruar Kolegji Universitar Logos për herë të parë? Faleminderit. Ndihem shumë e kënaqur për këtë intervistë sepse jam shumë e kënaqur të flas për historikun e këtij programi studimi, i cili lidhet me historinë e vet Kolegjit Universitar Logos, që për mua vlerësohet si një histori suksesi, dhe jo vetëm për mua, por për gjithë aktorët që e përfaqësojnë atë. E vërtet. Në vitin 2000, mbështetur në urdhrin e ministrit numër 350 datë 16/9/2000, për dhënie leje funksionimit të institucionit arsimor plotësues jo publik, u krijua Instituti i Formimit Profesional Frim Dashurie si një shkollë jo publike 2-vjeçare me kohë të plotë me programe mësimore si motrat në Europë. Dokumentacioni bazë që mbështet pozitën juridike të Kolegjit Universitar Logos dhe funksionimin e veprimtarisë edukative mësimore, kërkimore, në përmbushje të misionit dhe objektivat të tij është si poshtë. Këshilli i Ministrave, me vendimin numër 1055, datë 29/2009, miratoi licencimin e shkollës së lartë private Logos, sot Kolegji Universitar Logos, dhe organizimin e tij në dy fakultete. Fakultetin Ekonomik me programin e studimit të ciklit të parë bachelor Menaxhim Turizmi dhe Fakultetin e Shkencave të Aplikuara me programin e studimit të ciklit të parë Informatike Zbatuar. Ndërsa me urdhër të ministrit të Ministrisë së Arsimit dhe të Shkencës, numër 1, datë 6/11/2011, u miratua hapja pranë shkollës së lartë private Logos, sot Kolegji Universitar Logos, e programit të studimit të ciklit parë bachelor në Menaxhim Biznes në formën e studimeve me kohë të plotë. Midis edhe programeve të tjera të studimit që u miratuan me këtë urdhër të ministrit. Ndërsa në vitin 2012, me urdhër të Ministrisë së Arsimit dhe të Shkencës, numër 282, datë 4/2012, u miratua akreditimi institucional i shkollës së lartë private Logos, sot Kolegji Universitar Logos, në përputhje me vendimin numër 338, datë 8/2012, të Këshillit të Akreditimit të Arsimit të Lartë. Gjithashtu dhe akreditimi i programeve të studimit të ciklit parë, midis të cilave dhe programi i studimit Menaxhim Biznesi, në përfundim të të cilit lëshohet diplomë bachelor në Menaxhim Biznesi. Në këtë kuadër, në vijimësi të veprimtarisë të tij, institucioni ka formuar një vizion të përgjithshëm të funksionimit të tij brenda autonomisë dhe politikave të menaxhimit e transparencës që i lejon infrastruktura ligjore e arsimit të lartë. Pra kemi një eksperiencë disa vjeçare në Menaxhim Biznesi që ofron Logos për studentët, apo jo? Po, e vërtet. Duhet ju pyes në fakt cilat ishin arsyet që Logos vendosi të ofrojë këtë program studimi për studentët? Sigurisht që kjo praktikë 10-vjeçare e funksionimit të Institutit Formimit Profesional si një vatër e përgatitjes së të rinjve me dije, me kulturë dhe aftësi profesionale vërtetoi një ecuri normale të programeve të studimit që ofroi dhe sigurisht edhe të programit të studimit specialist për menaxhimin e bizneseve të vogla dhe të mesme. Gradualisht u krijuan premisat për kalimin drejt një shkolle të lartë publike, jo publike, të organizuar sipas sistemit të Bolonjës. Pra ishte përvoja 10-vjeçare në fushën e mësimdhënies të Institutit Formimit Profesional 10-vjeçar, që përgatiti premisat për kalimin në një nivel më të lartë edukimit profesional në atë të shkollës së lartë universitare Logos. Do t'ju pyes në fakt përveç eksperiencës 10-vjeçare që më përmendin, ishte edhe nxitja ose kërkesa të studentëve? Po, ishte edhe nxitja dhe kërkesa e studentëve, ajo që të bëhej një kërkesë për të ngritur në një nivel më të lartë cilësor zhvillimin e këtij institucioni. Pra, kërkesa e studentëve që u arsimuan në këtë institut për të rritur nivelin e mëtejshëm të dijeve të tyre nga ana profesionale dhe shkencore me përfitimin e diplomës bachelor menaxhim biznesi, nxiti të tëra iniciativat për licencimin dhe akreditimin e këtij programi studimi. Gjithashtu, kjo kërkesë u nxit edhe nga dëshira e të gjithë aktorëve të institutit për të krijuar një institucion me programe universitare cilësore që do të ofronte një model edukimi dhe specializimi bashkëkohor në përgjigje të kërkesave që shtronte koha për arsimin e lartë. Në këto kushte, duke u referuar mundësive që ofronte Karta e Bolonjës, u bë i mundur edhe licencimi dhe akreditimi i programit të studimit të ciklit të parë bachelor menaxhim biznesi krahas programeve të tjera, të cilat u licencuan dhe u akredituan në këtë institucion. Kur flasim për menaxhim biznesi, është një degë, le të themi një program studimi më saktë, tepër i frekuentuar dhe i ndjekur nga studentët. Por a është i lidhur zhvillimi ekonomik i vendit tonë me këtë program studimi? Ka një lidhje të drejtë për drejtë, mund të themi?
Faleminderit për këtë pyetje, sepse është vërtet me interes për ta thënë dhe sigurisht që kryerja e studimeve bachelor në menaxhim biznesi është një kualifikim i kërkuar në sektorin publik dhe privat në vendin tonë, sepse pikërisht lidhet me fushat prioritare të zhvillimit të vendit tonë, të përcaktuar edhe në strategjinë tonë kombëtare të zhvillimit, që fushat dhe fushat të tilla janë turizmi, agrobiznesi, zhvillimi i produkteve për eksport, zhvillimi i sektorit të shërbimeve e tjera. Dhe sigurisht që të gjithë studentët tanë përgatiten me njohuri dhe me aftësi për të menaxhuar bizneset e vogla dhe të mesme të cilat i prodhojnë këto shërbime dhe këto produkte. Ky program studimi i përgjigjet kushteve konkrete të zhvillimit ekonomik në vendin tonë, ku mbizotrojnë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe cilat kanë nevojë për aftësi menaxheriale. Sigurisht që i përgjigjet nevojës së ekonomisë për zhvillimin e sipërmarrjes, të bazuar mbi njohurit dhe përdorimin e burimeve ekonomike në mënyrë të qëndrueshme dhe sidomos të përdorimit me efektivitet të burimeve njerëzore si një nga burimet më të rëndësishme të krijimit të vlerës dhe me potenciale për zhvillimin në kohën e sotme. Pra kemi një gamë të gjerë ku menaxhimi biznesi mund të shtrihet në ekonominë e vendit. Sigurisht dhe lidhet shumë me kërkesat e zhvillimit ekonomik të vendit. Pse duhet të zgjidhin në fakt studentët e ardhshëm programin e studimit menaxhimi biznesi pranë Logos? Studentët e zgjedhin këtë program studimi sepse është një program studimi me orientim praktik dhe i kërkuar nga tregu i punës. Në këto kushte, mundësitë për punësim dhe vetëpunësim të diplomuore janë më të mëdha. Së dyti, kurrikula e këtij programi është vlerësuar maksimalisht nga akreditimi institucional dhe i programit të studimit në institucionin tonë. Në përfundim të këtij programi studimi, studentët do të kenë fituar njohuri të specializuara bashkohore në fushën e menaxhimit, aftësi praktike për zgjidhjen e problemeve të biznesit dhe kompetenca për zbatimin e strategjive të suksesshme në kushtet e pasigurisë dhe ndryshimit të vazhdueshëm në ambientin e brendshëm dhe të jashtëm të kompanive. E kuptoj. Po njohuri dhe ekspertiza përfituar gjatë sigurisht edhe njohuri dhe ekspertiza e përfituar gjatë këtyre 3 viteve të studimit do të finalizohet me krijimin e një grupi të diplomuarish të aftë për të punuar si menaxher pranë kompanive vendase të huaja, si dhe pranë organizmave të ndryshëm qeveritar dhe jo qeveritar, kombëtar dhe ndërkombëtar. Programi i studimit menaxhim biznesi synon të formojë specialistë në fushën e menaxhimit dhe administrimit të biznesit, të cilët mund të punësohen në sektorët operacional të prodhimit në bizneset vogla, të mesme dhe të mëdha. Mund të punësohen në fushën e administrimit publik dhe të menaxhimit të burimeve njerëzore. Mund të punësohen si specialist të drejtimit dhe të menaxhimit të marketingut e komunikimit në të gjitha llojet e bizneseve. Në fakt, do t'ju pyes pak për tarifat. Çfarë mund të thoni për tarifat, pasi janë vërtet konkurruese dhe pse Logos ofron tarifat më të ulta në treg? Tarifat e studimit janë shumë konkurruese për të mbështetur të rinjtë dhe familjet e tyre dhe kjo për arsyen se Kolegji Universitar Logos është një institucion jo fitimprurës. Dua ta theksoj këtë, është një institucion jo fitimprurës, sepse është me shumë interes dhe për të gjithë studentët që janë maturantët që duan të studiojnë në këtë program studimi. Fakti që tarifat e studimit janë të ulta krahasimisht me universitetet e tjera private, rrjet vetëm nga kjo që ne jemi një institucion jo fitimprurës. Dhe jemi jo fitimprurës sepse financohemi nga Fondacioni Logos me president fort lumturin profesor doktor Anastas Janullatos. Që në aktin e themelimit datë 8 qershor 2008 dhe në statutin e Fondacionit Logos është përcaktuar karakteri edukativ mësimor dhe jo fitimprurës i tij. E kuptoj. Duhet të shtojmë dhe stafin akademik të kualifikuar. Sigurisht. Për ofrimin e këtij programi studimi është angazhuar një staf akademik i kualifikuar dhe me eksperiencë në fushën e mësimdhënies, në fushën e kërkimit shkencor dhe sigurisht që është një staf akademik që kujdeset për studentin, e mban afër studentin dhe synon që të nxjerr student me aftësi sa më të mira. Ajo që intereson studenteve përveç teorisë është dhe praktika. Çfarë mund të na thoni për praktika që bëjnë studentët që ndjekin programin menaxhim biznesi pranë Logos? Praktika është një element shumë i rëndësishëm i planit mësimor dhe parashikohet në të. Për zhvillimin e aftësive praktike në fushën e menaxhimit shërbejnë rastet studimore të zhvilluara në seminare, detyrat e kursit që mund të përgatitin studentët, praktikat profesionale në biznese, ku studentët janë pjesë e situatave reale të menaxhimit, si dhe veprimtaritë ekstrakurrikulare të studentëve të drejtuara nga pedagogët për një trajtim më të thelluar teorik dhe praktik. Për kryerjen e praktikës profesionale, Fakulteti Ekonomik dhe Departamenti i Menaxhimit të Biznesit bashkëpunon me bizneset që ushtrojnë aktivitetin në vendin ton, që t'u japin mundësi të studentëve tanë të kryejnë praktikën profesionale dhe gjithashtu u jepet edhe atyre si biznese, ju jepet mundësia që të ndikojnë në
përmirësimin e programeve të studimit, në zhvillimin e këtyre programeve që të jenë në përputhje gjithmonë me kërkesat e tregut punës. Dhe studenti është sa më pranë dhe sa më afër tregut punës. Sigurisht dhe studenti fiton një eksperiencë pune dhe përgatitet më mirë për tregun e punës. Në fakt. Dhe shpeshherë po, dhe një vend pune. Sa e thjeshtë kanë studentët punësimin pas përfundimit të studimeve në këtë program, pra flasim për menaxhim biznesi, dhe në cilat institucione mund të themi që janë punësuar më shumë të studentët e diplomuar pranë logos, po për menaxhim biznesi? Sigurisht që punësimi i studentit është ajo objektivi përfundimtar që synon çdo student për të aftësuar dhe për të punësuar në tregun e punës. Në fokus të punës tonë ka qenë dhe do të mbetet studenti, ecuria nga regjistrimi në shkollë dhe deri në punësimin e tij, si dhe veprimtaritë ndryshme me synim promovimin e tyre profesional dhe shoqëror. E vërteta është se tregu i punës kërkon kandidat që veç diplomës të kenë dhe eksperiencë pune dhe për këtë studentët tanë fillojnë që gjatë kryrës së studimeve të fitojnë eksperiencat të ndryshme duke u bërë pjesë e bashkëpunimit biznes universitet si një nga aktorët më të rëndësishëm për zhvillimin e programeve dhe studimit. Detyrat e kursit në fakt dhe përgatitje temës diplomës. Sigurisht të gjitha edhe këto janë element praktikave që kryen studentët ose të atyre orëve në auditor që mundësojnë fitimin e aftësive praktike për të përgatitur në fushën e menaxhimit. Dhe jo vetëm këto, por edhe përgatitja temës së diplomës është një element shumë i rëndësishëm që i ndihmon ata edhe të përmirësojnë ose të plotësojnë CV-n e tyre, por edhe të bashkëpunojnë në terrene të ndryshme të bizneseve reale për të analizuar situata të ndryshme të menaxhimit dhe për të paraqitur ato në punimet e tyre. Jo vetëm këto, por edhe punimet për konferencat studentore janë një pjesëmarrje në aktiviteta ekstrakurrikulare, domethënë te i planit mësimor që bëhet për që ata të plotësojnë CV-n e tyre, të plotësojnë aftësitë e tyre dhe të jenë më të përgatitur për të hyrë në tregun e punës. Dhe jo vetëm këto, por edhe pjesëmarrja në aktivitete të ndryshme sociale, në shërbim të komunitetit ose grupeve të ndryshme në nevojë të popullsisë. Të gjitha këto i shërbejnë formimit përvojës së tyre për të bërë më të suksesshëm në tregun e punës, për të punësuar si në sektorin privat ashtu edhe atë publik. Element i rëndësishëm për të thënë është që shumë nga studentët tan janë në punë me kohë të pjeshme që gjatë periudhës së studimeve në këtë program dhe në bizneset ku ata fillojnë të marrin eksperiencat e para dhe njëkohësisht krahas punës edhe shkollën ata arrin që të punësohen. Dhe shumë studentë katanët që kanë mbaruar dhe kanë marrë një diplomë bachelor në menaxhim biznesi, pas përfundimit të studimeve janë punësuar me kohë të plotë në këto biznese ku ata kanë qenë të lidhur dhe kanë zhvilluar aktivitetin e tyre edhe gjatë kryerjes së periudhës së studimeve. Pra frytet e studimit kanë dhënë rezultat. Frytet e studimit kanë dhënë rezultat dhe ata kanë gjetur veten shumë mirë në tregun e punës. Zonja Parashivi, ju falenderoj shumë për prezantimin e menaxhim biznesit pan logos. Faleminderit juve. Të dashur dëgjues, bashkë do të dëgjojmë në prezantimin tjetër ku do të njihemi me një tjetër histori suksesi të Kolegjit Universitar Logos.